Mirë se erdhët zoti kryeministër. Paksa 2 vjet më parë ju vizituat Izraelin në një vizitë zyrtare, u takuat me kryeministrin Netanyahu dhe lider të tjerë. U nënshkruan dhe marrëveshje të ndryshme, qoftë në fushën e sigurisë apo të investimeve në sektorit privat. A mund të na jepni një lloj përmbledhjeje të këtyre partneriteteve dhe të na thoni se çfarë më tepër mund të bëhet për të forcuar marrëdhëniet e vendit tuaj me Izraelin? Faleminderit. Pikë së pari do doja t'ju thoja që jam shumë nderuar dhe ndihemi për ulur që flas përballë këtij auditori si kryeministër i Shqipërisë, një vend ku ka pasur më shumë hebrenj pas luftës së dytë botërore sesa përpara fillimit të kësaj. Shpëtimi i hebrejve gjatë luftës së dytë botërore është një faqe shkëlqyre historisë sonë, por jo e vetmja që lidhet me marrëdhëniet midis hebrejve dhe shqiptarve. Paraardhësit tuaj erdhen të gjenin streh në Shqipëri edhe 3 herë të tjera më përpara, në shekullin e parë, në shekullin e 15, në shekullin e 17. Dhe për herë e gjetën këtë streh tek ne. Kështu që marrëdhënia jonë me shtetin e Izraelit është mjaft speciale dhe e shkëlqyer, dhe sigurisht duam që ta shohim që të zhvillohet e të shohim që të ndodhin më shumë gjëra midis nesh. Me qëra fjala, për herë të parë këtë vit do të kemi një fluturim të drejtë për drejtë nga Izraeli në Shqipëri gjatë periudhës së verës. Kështu që dëshiroj fort e që ajo që ka njëherë e një kohë për kufizohej nga Leo Elton në raportin e vetë 1935 si toka e dytë e hebrejve të bëhet shtëpia juaj e dytë për pushime. Kështu që jeni mjaft të mirë pritur në Shqipëri. Zoti kryeministër, vendi juaj është në një rajon mjaft të rëndësishëm për Izraelin, me Malin e Zi që është mik i Izraelit e të tjerë. Si mundet Shqipëria të drejtoj një përpjekje ballkanike për të thelluar marrëdhënien me Izraelin dhe për të mbështetur shtetin e Izraelit në fusha që kanë të bëjnë me ndihmën në siguri, si edhe për votimin në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Së pari, kjo mund të ndodhë duke treguar historinë tonë dhe duke mbrojtur vlerat tona të përbashkëta. Dua të bashkëndaj me ju se jam i angazhuar personalisht që të ndërtoj një qendër kulturore për miqësinë shqiptaro-izraelite në zemër të Tiranës, kryeqytetit tonë. Dhe për këtë kemi angazhuar Daniel Lipskin, që është autori më i madh i Muzeut Hebraik në Berlin, që po punon me ne për këtë projekt. Duam që kjo qendër të tregoj historinë e marrëdhënieve tona për fëmijët tanë, por edhe për fëmijët tanë. Dhe ndërkohë do të doja shumë të shihja një binjakëzim të kësaj qendre të ndërtuar në Jeruzalem, ku të gjithë njerëzit, të gjitha feve, besimeve të mund të mësojnë historinë e jashtë zakonshme se përtej çdo feje e besimi shqiptarët i kanë hebrejt si njerëz ndaj njerëzish. Pra, Shqipëria është një vend që ka një sër besime shpëtare, muslimane, krishtere, ortodokse. Ne kjo në bën tashmë që të jemi të radhitur në frontin e parë kundër ekstremizmit të dhunshëm dhe terrorizmit. Ne gjithashtu kemi ndërtuar në Tiranë qendrën për ekstremizmin e dhunshëm, kundër ekstremizmit të dhunshëm në Tiranë, dhe Benjamin Netanyahu na ka premtuar që Izraeli do të jetë nga partnerët kryesorë që ta shndrojmë këtë qendër në një pikë referimi në të gjithë rajonin. Kështu që
Unë besoj fort se Shqipëria përfaqëson një shembull të jashtëzakonshëm se si një vend ku muslimanat e krishterët bashkëjetojnë është një vend që po ashtu mbron asgjë më shumë dhe asgjë më pak por të njëjtat vlera që Izraeli mbron me ekzistencën e tij dhe me qëndrueshmërinë e tij. Zoti Kryeministër, Shqipëria ka një trashëgimi për të qenë krenare për trajtimin e hebrejve gjatë luftës së dytë së botërore. Edhe pse vendi pushtuar, Shqipëria jo vetëm që ruajti komunitetin e vet hebre, por gjithashtu ofroi streh dhe për hebrejt që erdhën në vend. Është e mirë dokumentuar që Shqipëria refuzoi që të vepronte në përputhje dorëzonte anëtarët e komunitetit izraelit, cila ishte baza e një heroizmi dhe e një një sjellje të tillë. Do doja të thoja që Shqipëria ishte vendi i parë në Evropë në 1932-shin ku antisemitizmi ishte ndërkohë i përhapur kudo që njohu të drejtën e komunitetit hebre që të organizohej dhe që të legjitimonte Shabatin. Historia është absolutisht e jashtëzakonshme, sepse hebrejt u shpëtuan jo vetëm nga familjet muslimane, por edhe nga kleri katolik. Është shumë e famshme historia e njërit prej klerive më të lartë të krishterë në Shqipëri, që pakëzoi shumë hebrejnë që të ndryshonte identitetin e tyre dhe të mbronte nga nazistët. Dhe kemi gjithashtu edhe një episod interesant në të njëjtën kohë, ku një prej nazistëve më të lartë, Hermann Neubacher, në 1943-shin, thiri katër përfaqësues të katër komuniteteve tona fetare, ju kërkoi që të jepnin listën e hebrejve. Dhe listën e floririt që kishin, ata e dhanë listën e floririt, por jo listën e hebrejve. Është një pyetje vërtet jashtëzakonshme se si ka ndodhur që asnjë hebre nuk ju dorëzuaj gjermanëve nga shqiptarët, qofshin ata musliman apo katolik. Por po ashtu, është një leksion i shkëlqyer i historisë sonë, dhe kjo është ajo pse unë besoj fort se nuk duhet ta marrim të mirëqen, por duhet të bëjmë gjithçka mundemi që për fëmijët tanë, fëmijët e fëmijëve tanë, ky të mbetet një thesar i cili duhet të mbrojtur fort e që duhet të shërbej si frymëzim për të ardhmen. Ju jeni të shtrirë normalisht edhe në detin Adriatik, por dua të pyes për cilat sfida haseni qoftë në pjesën e sigurisë apo në tjera në këtë pellë të Adriatikut. Deti Adriatik me hyrjen e Malit të Zi në NATO është tashmë kufi i NATO-s që në gjatësi në shtrirjen e tij. Shihet natyrisht si mjaft i sigurt, por na duhet po ashtu që të luftojmë së bashku me partnerët tanë kundër kërcënimeve të përbashkëta. Këto kërcënime të përbashkëta përfshin jo vetëm terrorizmin dhe ekstremizmin e rrëmshëm, por po ashtu edhe burimet që i financojnë në këto lloje veprimtarish, për si lloje të ndryshme të kontrabandimit, të trafikimit të drogave e kështu me radhë. Megjithatë, edhe pse shoh që koha po më mbaron, dua vërtet se të falenderoj shumë ata që më nduan të më ftonin, sepse nuk është thjesht një nder për mua, është një nder për vendin tim e për bashkë qytetarët e mi që të gjendem këtu me ju. Show you our very old and deep friendship. Miqësinë tonë mjaft të vjetër e të thellë, e sërish ju uroj mirëseardhje në Shqipëri ku ka shumë për të parë, shumë për të mësuar, e ku ka një hapësirë unike ku bukuria e mikpritja jetojnë së bashku. Ishte kryeministri i Shqipërisë zoti Edi Rama. Faleminderit shumë.